Keni bëjë në festival, kam 30 vjetë që jam largë Shqipëris, keni bëjë në festival të këngës shqiptare. Bëjë festivali fund vitit, gjdo vit, po marim pjesë... Cila është? Cili festival? Festivali fund vitit, i RTS-s. Po më tradite, më me kom tokë për këngën popullore dhe këngën e tradite, asë. Po është dhe maratona këngës popullore, në duke? Asë një, ajo është maratona këngës popullore. Ato 50-70% një këngë rome, më, Talava. Ajo turp me e thanë që është shqiptare. Pra ndaj kështu që i riu duhet të afrosh.